Përshëndetje, shikujesë për të nderuar, për takohemi bashkë në këtë ditë të djelë, pra në kuadrë të emisionit të fundjaves. Do t'jemi bashkë për 20 minuta për të trajtuar tem nga konspiracioni. Bashkë me mua, si shdo nga tjetër, edhe këtë ditë janë panelistët e regull të emisionit kompletë, profesori Mustaf Bajrami, cilë është teolog dhe njësi qështjeve ndërkomtare, si dhe studiusin e konspiracioneve Arjan Islamiku. Përshëndetje, shëndetje, mirë së erdhët. Për, për Tashmë shikuesit veç që ju njohin, me qenë është bërë gati uh, një vit që jemi bashkë gjithë donatë në ekranet e televizionit duka gjinit. Falë fa, juve zë ekranare, po na njofin të ashtë edhe ma shumë si figur eminente e programeve ekskluzive në TV edukacinë. <të> Falim derit shumë. Uh, sot pra thash që do të flasim një tem nga konspiracioni, flasim për luftrat, sepse kryesisht pra, konspiracioni meret me luftrat, duke bërë analiza me luftrat e kaluara, luftën e parë botërore, luftën e dytë botërore, e po ashtu edhe për luftën e tretë botërore. Besoj ndoshta që shpesh edhe po uh, Bim në vëmendjet e të tjerët për shka këtë termit të luftës, por kjo është konspiracion, pra. Nuk është asgjë që duhet marrë ofër zemrës apo juarjanit. Duhet. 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 Sepse jemi ofëra. Duhet. E shofim tani, më besoj se sot kemi sh me shtjelu këtë tim. Po. Interesant. Por për fillim do të shohim storien, që flet pra për temen e sotme, me pasaj do të kthejemi me analizën në studio. Lufta e parë botrore apo lufta e madhe ishte lufta që përfshiu pëthuaj se gjithë botën nga viti 1914 deri në vitin 1918. Kjo luft filloj me pretekstin e vrasi së arqidukës Franz Ferdinand pasarësi të fronit Austriak. Kjo luft e pa parë në njëherë në historinë e njerëzimit kushtoj me humbjen e 20 milion njerëzve. Tensioni madhë dhe qështjet e pa përfunduarat e kësaj lufte do të bënin që vetën pas 20 vjetësh të filon të lufta e dytë bëtrore, pasojat e së cilës ishin të mba. Rëthgjartit të 2 milion njerës, që është ekuivalentja e 2.5% e popullëthisë e planetit, humbë njetën. Lufta përfundoj me kapitolimin edhe pushtimin e dhe pështimin e Gjermanisë, humbën e Japonisë dhe Korezë, si dhe me dorzimin e teritoreve të Finlandës që ishin në dorë të sovjetikëve. Por cila është arsye e vërtit dhe si fillojnë luftrat bëtrore? Jemi bashkë sërish në studion e emisionit Komplot, pra kjo ishte tema që paralemron se qëfar dhe të flasim në ditën e sotme. Profesor, po e nisim me juve, sepse po flasim Kruplot. fillemisht nga aspekti historik. Pra, tema është se si kanë filluar luftrat botrora, po si fillojnë. Ndoalimi tek lufta e par botërore, pastaj tek lufta e dytë botërore, dhe do të bëjmë dërsta një tërheqje të një paralele me styre dy luftrave dhe një analizë të luftës e arshme. Zatem pa, pa e përdor në, në, në analiza të mjerë felta, të qëndrushme, pa e përdorat regullë në ligjën e komparacionit të krasimit të gjerave, konkluzat të vështirë shumë herë të dalin të sakta, valide dhe të vërteta. Nisër edhe nga, nga pytja juaj, e, për të tërhequr këtë e, paralele, e, unë mendoj se lufta në Gaza, me gjithë që në vetë vete nuk përfacon një faktor determinant të e, shpërthimit të luftës të të botërore, ajo, pra lufta në Gaza, ka ardhur në një kontekst historik të mbushur me shumë transformime të rëndësishme në geopolitik, transformime në dërkomtare, kriza, kryzime dhe kolapse ekonomike dhe të rrafshave tjera të jetës njërzore. Në fakt, profesor, se pojë ndërprej, pra, edhe para filimit të luftës në Gaza, filimi luftës në Ukrajin, kjo ka tek, në gjallur reagim të kë gjithë popullësia në botë se mund tjetë si një piknisje e luftës së tretë botërore. Po, po. Kur themi se e, lufta në Gaza pëndodhë po në një ko transformimesh, kolapsesh dhe krizash, krizesh, motiko të papara, e, e kam parasysh edhe luftën në, në Ukrajin, base edhe luftën e njerëzimit kunder koronavirusit. E, në një ambient të këtil, e, në këto kryzime e, historie që e kanë kapluar e, botën, në pah, në loj, janë paracitur edhe disa faktor të tjerë, përveç këtyre që i përmendom, të cilët po e shtyje njerëzimin, ka një luft eventuale dhe unë e mendoj se sikur pas luftës e parë botënore, si kur pas luftës e dytë botërore, nëse ndodhë edhe pas tretës, është duke u punuar për një rënd të ri botëror. Pra, si pas me e, botëror, si shkak apo si pasoj, si kërkes apo si përgjigje e dinamikave dhe nxarjeve që ka ndodhër, është segmenti kryesor, boshti, rrëth së cilët janë sielur shkacet pa. e shpërthimit të luftrave botrore. Kur jemi këtu këtë kërëndi ri botrore, do të flasim tani edhe me Arjanitin, luftën e parë botrore, pastaj daljen nga luftën e parë botrore, luftën e dytë botrore, ashtu edhe dalin nga luftën e dytë botrore. Kanë bërë njerëzit e njejta, apo jo? Poza e krenara, ashtu si që edhe ju e cekët, është e njëjta familje, me një thonë, i njejti populli cili ka dominu në të gjitha periudhat dhe, dhe në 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 luftrat botërore është familja khazariane pra një popull i cili shtrihet në mesjet në Evropën ë lindore në teritorin kogo të madhë të të Ukrainës së sotme ë por që populli i cili ka qenë goxo goxo problematik ë për alia tun është khazarianë pra Jënë të besimit jahudi, por që nuk jënë autokton jahudi autokton, jënë të Evropës lindore dhe të Evropës njënë pra si Pra nuk janë të Izraelit e sotë? Jo, jo, dhe përshkak që jënë shkatrimtar dhe këgjë problematik popull, popull problematik i asoj kohë, perandoria ruse në atë kohë Katarina e madhe i ka dynd të gjitha ta është edhe shkrimi në Hazaret të, të cilin e kanë bo vetë David Green, ku e përshkruan formën e dyndjës e tynë nga teritori rusë drejt Evropës. Dhe njona prej familjeve të cilat e cila është dynd në Evropë, e që mande e merë dominimin primatin i e popullit primatin, është familja e Rothschildve. Uhum. Pra, me dyndjën e tyre në Evropë, familja Rothschild vendoset në Frankfurt. Por, <coughs> për që di, këto familje askon nuk thuhet se këto familje, jahuditët të dyndur nga Rusia cariste për në Evropë, në Evropë ka njetuar në geto, pra nuk jënë përzirë me popujt e, autokton aty. Mm -hmm. Dhe familja Rothschild ka jetuar në këtë shpik të mrapa që i kemë një. Rafi, e, Amishel Rothschild i ka pas 5 djemë, dhe është marrur me gjana të vlefshme, por thuhët se biznesi kërësor ka qenë dënja e paras me fajde dhe me kamat. Kështu e ka nëmri një pasunit, ku pas taj, për një kohë që kur në vitet 1700, Amishet Rothschild <coughs> arrin që djemët e ti t'i shpënda në përkryët qendrat e Evropës. Përkryuar banka, më <coughs> përkynë. Po, njëri ndjale njësë për në Angli, Londër, në Londër, po. tjetëri në Paris, tjetrin në Vjen, në Rom, dhe gjani vogën vetët me prindin, me Amishelin, në Frankfurt. Këta kriojnë uh, selitë e tynet të biznesët dhe bankave. Dhe uh, për që di, këta e bindin mbretrin uh, angleze në atë kohë që të kriojnë banka dhe të fillojnë në vend të fundës angleze, të japin qeqe në vend të parave me vlerë. Pra qeqet njëna prej qeqeve që qe i kanë dhonë Rothschildet është kjo, pra kjo është Nathan Mayer Rothschild, njona prej qeqeve të nëshkrua nga i, dhe këta kanë fillu me prodhu qeqe. Qysh me funksionu me qeqe? Pra kushti për themelin e një banke në Britani, lejen me e marë nga bretria, Britaneze ka qëndasht me pas sasinit saktume të arit të deponume në, në, në shtetë, të mbretria dhe në nës, në vlerë të ati arit të jipën çeçe qytetarëve të ndryshëm të cilë deponojnë e, pasuni. Pra këta kanë... Ta kanë po. këtu është rengu. Uh -huh. Këta qatë shumë kanë shumë qe qe, po. So sa që ka qenë thuhët që e ka, kal, ka, e ka kalu 50 fishin e deponimit të arit. Dhe më thënë që ka pambules. <coughs> pambules. Parat <coughs> pambules. nuk jenë kënë bank, a ka ka ja kalëshu e pagesa. Pambules. Po këtu edhe kriohot ajo amullia e... Dhe këta pra ka njësër luftën e parë botërore? Po, sepse... Sepse, shikoni, kanë fillu kriza financiare. Pra mbulesat nuk kanë mujtë me, marë, me i të rjekë parë po. nga banka. Dhe kanë fillu krizat financiare. Pra ne edhe në atë kohë bje dhe vajma republika në Gjermani, devalvon marka Gjermane dhe shumë ekonomi kolapsojnë. Mm -hmm. Dhe këtu fillon lufta, lufta e parë. Por para luftës parë, na e kemi edhe një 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 ngjarje tjetër, të cilët të Rothschilds bashkë me familjet tjera si J.P. Morgan, shembull, që e kanë financuar një projekt i cili e saboton krijimin e Bankës Qendrore Amerikane në Amerikë. Por, nuk e lejojnë krijimin e Bankës Qendrore në Amerikë. Çfarë ndodhi? në maj të vitit 1912, JP Morgan e financon projektin e Titanicut. Dhe ftohon, aty ftohon të gjithë figurat eminente, mesin e tyre kanë qenë edhe themeluesit e bankës qëndrore Amerikane. Amerikane. Janë tre persona kryesore dhe regjia e ka fotot e atyne tre personave të cilët kanë qenë ndër iniciatorët e themelimit të të bankës qëndrore Amerikanën. Sot, Amerika s'ka bankë qëndrore. Bankë qëndrore. Central Bank of America ka. Ka. s'ka? S'ka. S'ka. Bankë qëndrore si BCK-ja që jo në Kosovë. S'ka. Ose si kur e, banka qëndrore evropiane që është në Frankfurt. S'ka Amerika. Po shkvar ka. Pas këti incidentin në thonjëza, në 1912, në në 23 apo 25 dhjetor të 1912-ës, 13-ës, më falni, 13-ës, pra në natën e krisht lindjeve, mblidhen senatorët dhe përfasusit e shtetit Amerikan dhe e votojnë shpejt e shpejt në në e, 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 e fondit të rezervave federale. Edhe kjo fond është kryuar nga kjo familje? Po, sepse JP Morgan edhe Rothschildet i kanë financuar krimin e fondit rezerva federale. Pra, fondi rezerva federale është entitet privat që sot shëbat marim borgj nga fondi rezerva federale. Shteti merë borgj nga institucioni i fondit rezerva federale. Pra, rezervat federale nuk jonë institucion shtetror, po është i kryuar nga biznesmenet, të cilit i apin hua shtetit. Pra, kretë kjo ka ndodhë që... Që, që biznesit a ketë në dorë politike në atë? Pa tjetër. Dhe a mund është me që të konstelacion, banka federale, korporata, shteti, a mund është me, une për veti nuk për po muj me kuptue, me na i në Kosovë, si do të dukej, ose qka do të duhej të bëhej në Kosovë, për me kuptu që të konstelacion. Shteti me qka, së për po muj me Prof, kuptue. Prof, shumë fjesht. Po? Bankë qëndrore Kosova më bë që kënë mos me pas, pa, por me unë të... bledhë, me unë biznesmen të fuqishëm të Kosovës, po e marim elkosin e pejës, atë tjetrin, atë tjetrin, me bu një fond edhe me kryu një rezervë federale, një rezervë shtetërore, në thojza, por me u registru si korporata jo. Ja. Në regullë. Dhe korporata federale. E, e shteti, pas taj me matë, shteti të një pejtë se korporat. Pa që shtë thuj e bu. Kjo është ajo, mojnë. kjo është ajo, fundi rezervat federale, Por. prof, është... Dhe më thënë, shteti Amerikan është bërgjë në qëtë korporat të kryun për këtyne biznismenve. Po s'ka logik ndryshe, prof, me qenë bërgjë 33 miliard, miliard do, trilion dolar, Amerika, Po. ndaj institucionit shtetëror. Këtu për është dalimi, në e, në profesor, në me siguri këtu është dalimi që po e bën arjaniti në gjdo e emision në mes të korporatës dhe të shtetit. Edhe shtetit. Po, po uh, senatorët dhe kongresmenet, paska, pra, kia... i zgjith populli, qytetarë. Po, e tash këta me cilën pjesë jonë, kush i menajën, pra? E tash varet lobi... A kanë qenë kaluarën bashkë, e tash jëndoha, jo, po qysh? Jo, prej vitit 1876. Korporata kur është themelu korporata. Se kjo korporat është e registrume në Londër, fondi rezervave federale, është registru në Londër dhe dorzan një është në bretri angleze. Mm -hmm. Dhe në bretri angleze cila ka pas borgje dhe ka borgje ndaj rotëshildve. Dhe rotëshildët e kanë fut dorëzan mbretrinë. Si kanë arritur që kjo uh, kjo familje edhe, të jetë ka e fuqishme në krahasim me mbretrinë angleze për shembull. Sepse e ka futë në borgjeve, Ja ka me çeçe të cilat i shpjeguam më herët, ja kanë sabotu, ja ka sabotu fundin parën e mbretërisë. Ka sabotu ekonominë me qeqet e tyre. Pra ndej edhe në vitin... në vitin... Se ka vazhdu kjo, pra. Sëpse borgjni ka qenë. Ende. Po zgudzon me ju ndo, me ju shkut. Bërshin bashkë gjitha këto fuqi dhe një familje. Ka vërtet hapsir, hapsir për për imaginatë dhe konspiracion. Ta zami një familje sëtë, nëse pe konsiderojë mafioze, edhe e dëmëton një shtetë fuqishëm burgosët, likvidohet, edhe mbyllet probleme. Te okay, frek i ki pas mafje në italianit, që i qeverit italianit s'kanë mujtë me që krypi mafjeve italianit. Po, po aldomorën e patën kinda ne? Po, prap se prap... Po. Uh, pra nej, këto luk, ndikime luk është shumë ekonomike, qatë kjo, kjo ndikime, vazhdojnë, sepse presioni i rëtshildve dhe Pro, familjeve qip, pojvien, hebreje. Po, i bjenë që të gjitha shtetit e butës ti dorzuhën i dorzuhë familje. Po, tjetër, po, kjo është, kjo është, kjo është piramida, nëse e kuptojmë këto, e kuptojmë dikimin e Sorosit. E kuptojmë dikimin e e Sorosit, e kuptojmë dikimin e Rothschildve, Rockefellerve, e të tjerve tjerve. Se kjo duhet tjetë e besushme? Pra këto teori ka ndalë shumë vonë, nuk ka ndalë shumë heret. Zë e krenore, jonë dokumentet të cilat duhet një besu. Në disa apri libra. Qikon tani, e kemi marveshin e pas temelimit të fondit rezervave federale në 1913-ën. Në 1917-ën, e kemi uh, e marveshene Belfurit. Marveshë e Belfurit, të cilën edhe ka dhe regjia, e, e ka e, dokumentin original edhe të përkthyer në anën tjetër e, dokumentin e në gjuhën shqipe. E, kjo është marveshja e Belfurit. Pra, sekretari i mbretërisë bashkuar angleze, ministri i jashtëm, i shkruan, shikoni, i shkruan Lordit Rothschild në Britani, se ne e krymë amanetin e juj për kryimin e teritorit të shtetit të Izraelit në Palestin. Pasë rënjësë, perandurisë osmane. Rënjë perandurisë osmane cila është bo në marveshjë me Britaninë e madhe, Francën dhe mbretrinë ruse. <kuh> pra, dokumentin në fjal e spjegon në detaje se si një qeveri e Britanisë mbretrisë i nënështrohët një familje. Ode, po, kjo, kjo, dokument pra, nërdia, po. pra, kjo është dokumenti or original. Kjo është dokumenti original. Profesor, po. Dhe edhe edhe një segment... Po ishtë në ambetën me... e vje dhe tre minuta, o prof. Edhe një, edhe jo, jo, një segment po. prof, a, a prof rejë, po. Edhe një segment prof, po, për, për me shkutë në dëllivjen. Pra, lufta e parë bëtërore nisë me krimin e shtetit të Izraelit, dhe njështë përshka këtë presionit të cilën e kam pasë, nga kazarët në Evropë dhe në Shëba. Dhe kjo e, vazhdon me luftën e dytë, zë e krenare, pasi që lufta e dytë kërrujët në 25-ën, a po, Po, në 24 të na i kena një marveshje Bretton Woods. Marveshja Bretton Woods në 24-ën bëhat në New York, në hotelin Bretton Woods, dhe mirët si simbolik ma atë menë si marveshja Bretton Woods. Shka është marveshja Bretton Woods? është transferimi i fundës e cila ka qenë monedhë globale, transferimi i saj në dolarin Amerikan, që prej këti, pre këti momenti, nga qërshori i 24-tës, e deri mësot, dolari Amerikan ka qenë valutë globale, për gjithë shka. Dëmë reverencë globale për valutat e ndryshme. Tu është pjesë edhe Jugoslavia me kontributin e saj Tito ja bile. Pra, e shifni se, shiko, para për mbylljes luftës e dytë botërore, para se më mbyll, është bo marveshja transferimit më dhe. Po të njëjtë të nko, ne kemë edhe një fotografi të deportimit të Izraelitve, kazarve, kazarve, nga Evropa për në Palestin. Me anije. Dhe titulli aty i, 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 i tekstit, edhe regjia e ka fotografin e anijës me refugjat, titulli të cilin e ka po, shikoni, Germans destroyed our family. Family and homes. Don't you destroy our hope. Pra, Gjermanët na e kanë shkatruar familje tona dhe shtëpi tona. Mos na i shkatroni shpresën tonë. Pra, pra pas ka pra, qenë një mundësi, që në luftën e dytë botërore, që thuhet pra edhe pse Hitleri, kjo ka qenë qëlimi Hitlerit, pra që të zhduk këtë ratës, që gjitha fuqit të bëhen bashk dhe të mundin. Hitleri ka qenë një pëj rëqilve. Nola Hitlerit ka qenë rëqilve. E pse pra i ka përndjek, jahudit? I ka përndjek për në Palestinë për krimin jo, e shtetit të Palestines. Edhe i ka vro. Shikoni, ka pas edhe vrasje. Unë së mu i me thonë që s'ka pas vrasje, por ka pas vrasje edhe të nacionaliteteve tjera. Në Evropë ka pas edhe shumë rom edhe si jemsh. Da e këti nacionaliteti. Pra, e, shikoni, e, me bon edhe një krasim, një analiz. Deportimi dhe vrasjet të cilat janë bon në Evropë nga Hitleri dhe deportimi i refugjatve dhe instalimi i tyre në Palestinën e sotme, në del një numër i për afort të redikon. Pra, kem na refugjat shumë që nga Evropa jënë bartur për në Palestinë për krimi në <coughs> shtetit të Prande, e Izraelit. Pra ndenjë, lufta e parë, si lufta e parë, nuk është rëzull i të Hitleri. Hitleri ka jetu dheri në fund të jetës së ti në Argentinë jonë fotot, jonë dëshmit, jonë dokumentet e cijas, me të cilën ndoshta në një emision tjetër kemi me diskutu këtim uh, shumë pra, e rëndësi. Pra, lufta e parë botërore është th th themelimi i krimit të shtetit të Izraelit në Palestin. Uh. Lufta e dytë botërore është transferimi i pushtetit global nga mbretria angleze në Amerikë dhe aji financiar nga funta në dolar dhe Lufta e dytë e ka dhe për qëllim deportimin e, e qytetarve Kazarian, Izraelit, Jahudi, për në, e, për në Palestin, gjithësisht në Izraelin e sotëm. Dhe e, historia vazhdo, në do shta pak me ilonë por, dhe hapsire por, dhe profes. Këto që ka i dëgjumë të eritani, natyrisht se nuk mund të refuzohen, për deri sa nuk e ke në dispozicion antitezën dhe mbetet një tez e shpjegimit të arsyjeve, nëse nuk po gaboj, me, me përpilimin e kësoj fjalive, një tez që e shpjeg, i shpjegon arsyjet e njëse se luftës e parë botnore. Me gjithate, që t'jemi të, të sinqert para shqikuzve tanë, nuk është e vetëmja. Kjo arsyje nuk është e vetëmja. Ke me cindra, më sta me mija, me cindra libra e studime të cilat janë të jetë serioze, të shkruarën në hapsira serioze, në periodik e, dhe, dhe revista shkencore serioze në përbot, libra të tërë, që flasin edhe për indikator të tjerë. Për ndryshe, nëse filimi një luftet të tretë botnore shpjegohet vetëm me këto terme, vetëm nga një perspektivë, nga një kanal, nga një tunel, unë mendoj se i hyhet në hak historis dhe fakteve të tjera që janë evidente. Ta zonë për shambull, e lufta e par bot, pas luftës e parë botnore, e bota kriot një bot multipolare. Paracitën forca të mëdhaja shtetet e fuqishme, të cilat në një mënyrë apo tjetërën lidhin traktate për shëmbjen e perandëris Osmane, në mënyrë që të shfrydzohën e resurset e saj, vendet në të cilat ka qenë e shtri e perandëri Osmane, dhe në të njejtë në ko, është një përpjekje e shëmbjes edhe të perandëris ruse të carit rusë. Lufta e parë botnore e prodhën sistemin multipolar gjatë kësaj kohë, deri në vitin, deri në, në, në filimet e, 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 e luftës e dytë botnore, kur në vitin 1920 themelohet lidhja e kombeve, kjo lidhje e kombeve dhe shtetet të cilat e themelojnë dhe e mbështesin <coughs> e financojnë lidhjën e kombeve, nuk arrin të kryojnë një kohezion geografiko-historik për të arruaj botën nga jë që pëndodhë. Dhe një ndër, shkacet kryesore, ta quaj një ndër janë shumë, dhe i kam të radhitë rënë shenime one mbi njizet e sësh, unë e konsideroj edhe denimet drakonike që i vendosën si sankcionet Gjermanis e cila ishte një ndër iniciatorët kërësore të lip të luftës e parë botnore. 296 milion franka ari franceze denohet Gjermania, më pastaj kjo shumë zbret një 112 miliard si pas asaj për i 293 në 112 të themi milion, dhe Gjermania deri në vitin 2010 vazhdimisht i ka pagu e botës denimin e luftës e parë botënore. Në pamundësi që ta pranoj një realitet të tjilë, pra as vrasja e Ferdinandit në Sarajev nuk konsiderohet nga Sërbët, nga, nga Vrilo mm -hmm. Principe, nuk konsiderohet arsye e vetme, as këto të cilat i shpjegoj profesori nuk është e vetmja e, e sakt, ose të themë më mirë, e mjaftushme, pos, a, por as edhe pushtimi i provinqës e manqëris kineze nga ana e japonis nuk është shkaku i vetëm e, i arsyshëm, i mjaftushëm i nisje se luftës e dytë botnore. Por janë shkëndijat kryesore të cilat përdoren për si pretekse nga fuqit e mëdha për realizimin e aspiratave të tyre. Tash, shambja për endërisë osmane, marja teritorëve dhe shruzimi i resurseve nga të. Shambja e përandërisë ruse, dëbimi i rruzve nga tje dhe dërgesa në Palestinë si që e spjegoj e, Izraelitve, dërgesa në Palestinë mm -hmm. për krimin e shtetit e, Izraelit. Pa. Pra, është një periud e nëgjeshur mbenjarje me traktate të ndryshme, me blo bloqe të ndryshme, me sfuqive të mëdha që synim kryesor ishte, ose jo synim, mos të them, po si rezultat kryesor, paracitet ndryshimi i rendit botëror. Erdi lufta e dytë botënore, Pas luvë të së dytë botnore, vështë i moment, e, e pas dhe... luvë të së dytë botnore, vështë edhe një minut lute, pas luvë të së dytë botnore, oh. bota nga multipolare shëndrot në bipolare. Shëba bashkimi sovjetik. Që edhe kjo period, edhe kjo bipolaritet, shëmbat shumë shpejt, dhe mbetet, mbetet një polare nën më thëmë sundimin, menagjimin një shtetë nërë të botës në në e shteteve të bashkuarët Amerikës. Ta një e shohim, pas përfundimit të luftës sëftohtë, profesor, unë i kështu e shohë, sërish ka iniciativa nga fuqi të reja ekonomike botnore që po paracitën, si në Amerikën Latine, si në Afrikë, si do mos në Azijë dhe në Evropë, është një tendencë e këthimit të botës në multipolaritet. Dy polariteti nuk shkoj as 30 vjetë, një polariteti e shkatëroj botën si pas interesave amerikane, si pas teorisë multipolaritetit, pra me shpresen se do të ketë një pace, do të kthehet në multipolaritet. Mirë po, e përfundova, më falë një që e zxata. Mirë po, këthimi i rendit shoshnorë, i një rendi botnorë, nga i kaluari në të, ta, në të rion, kërkon një luft globale, të përmasave globale. Nisur pra nga kjo analiz e shkacheve të filimit e luftës e përbëtnore, të dytes me gjithë që unë e kundërshtoj teorinë se do të ketë luftë të tretë botnore përshka këtë shkatërimeve që do të bëhen, përshka këse i besoj hala arsyjës njerëzore se Rusia dhe Amerika po hynë në luft, do të ndizet e gjithë bota, me gjithë që besaj se nuk do të ketë, matematikat në bitavolin numrat, krasuar me ato që ka ndodhën në shekullin 20, bota është duke shkuar drejt një konflikti global. Kush, praj, kujt është interesi arenet për luftën e tretë botërore? Rëndi ri botërore. Po, kush është rëndi ri botërore? Rëndi ri botërore që përmendje dhe profa lidhjën e kombëve në 920 ën E kemi tani mandej kombët e bashkuara pas 25-ës. A do tjenë përseri 47, kjo në familje në prapasken, apo qëfar? Shikoni, që unë, kuptan, unë prap, rëndiri. unë e qëndroj të teoria të cilën spjegun bashkë, po. këtu nga unë. Pra, që familjet kazariane në kryme Rothschildet, J.P. Morgan dhe të tjeret, jonë mbra pa interesave të tyre që transferimi i pushtetit nga Britania madhe në Shëba dhe nga Shëbat tani me rendin e ri botror të kaloj në Izrael dhe nga Izraelit të koncentrohët komplet kontroli global sepse, shikoni, Amerikanë thonë një thonje interesante kanë follow the money. Për cjelle ndjek e paran, ka përshkon paran. Pra, transferimi i fundës në dolarin Amerikan, lufta parë, lufta dytë. Ta një transferimi i dolarit Amerikan, se na kemi inflacion të Teori, Teori shumë e logikshme dhe qëndrushme, mi po nuk gëzojnë me thanë se është e vetë profesor. Nuk është vetëm këtë familje arsyjet e vetëm. Ashtë tendencë edhe e shtetet e të... Profesor, Tjera. Mi, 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 mi s'jel një mu faktet që këto familje nuk kanë ka që ndikim në politikat globale. Por në të vetme. Ja, shiko, profesor. Dë vetmet. Familje të cilat kanë ndikim në të gjitha qeverit botrore. Ti e ki një Klaus Schwab, World Economic Forum, forum ekonomik botror, që flet për pandemi. Pre aty t'inzirin me pandemi, me virus, me vakcina, me kontrol total. Qaj forum ekonomik që fletë për shëndetësi që s'kan lidhje me, me ekonomi, e flasin globalistët atë dy. Atëm do të ketë të të ri botëror, vetëm do të ketë transferim të pushtetit. Transferim e të, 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 të pushtetit. Por, shikoni, kjo është ajo teoria e rëndit të ri, se kemë nevoj për një rënd të ri. Ö, është personi i parë në botë, i cili e ka përmendur rëndin e ri, New World Order. Por, mm -hmm. George Bush i vjetëri. Pra, të kalim dhe, në një bot dhe, digitale. Kjo është ajo. Pra, lufta Gjëtë e tretë botrore. Gjithë të cilën gjithashtu nuk e kundërshtaj Putini pra në intervjistën e ti që i kishtet të fundit. Po. Dhe kur u pyt për Elon Musk, ma djethave të mfjallë të mira për të? Po. Po, pa dyshim. Pa dyshim. Këta e në kretë një klub, zë e krenare. Këta e në kretë një klub. Edhe Rusia bashkë. Pa tjetër. Por, dikun më lëshojnë për më shumë edhe dikun më pak se si ju vynë pushteti me qëndrumë pushtet. Por qëlimi final është digitalizimi i monedhës tani, jo më transferimi i një, nga një valutë në valutën tjetër si që ka ndodhë funta nga me dolar, si tani shkojmë nga dolari Amerikanë, pa tjetër du të me kriz një luft një kri, mas pari, mas pari, Si që ka Ndryshimet kolosale... Po vetëm, profesor, vesh ta përfundoj. Ka pra një dalem mes luftës e parë dyte dhe tretë. Pra sko? formen e luftës, sepse lufta tretë dhe tjetë po, shumë është tjet katrimtare. Tani po ju... Një e të tjetë ndryshme. Kuj do t'i nevojitën më pastaj paraja digitale, në qofëse do t'shkatrove pra me gjithë këtë Am amartë në të mbërtanë. Jo s'po të lejojë se bol, bol dhash fore. Zonja Krenare vendosë ka me leju, ka <laughs> me shëllju, se kjo është të heqe e të e të lutëm. ta përfundojë. Së kemi edhe shumë kuaj, kemi edhe 5 kemi minuta. Ne nuk kemi qenë prezent, prof me gjithë respektim. Të Ne nuk kemi qenë prezent as familje tona në luftën e parë bëtërore. Me di që falë shkatërime në bote pas në luftën e dytë botërore, nuk kemë qenë njëzë prezent. Po është Aspërindri i imaginushme Arianet. Zë e krenore. Me, uh, arenet, uh, zhe, zhe krenare, me uh, armatimin aja të herë shumë e tash. Ka, nuk ka luftë botërore që është njësë pa pas një krizë po, financiare po, vetëm, globale. Kujtë do t'i vyjë që t'a përdorë këtë paradë dhe në talen që ose do shkatruar? Aja është tim tjetër, por që a do t'kitë, Do të ketë, si kur në luftën e parë, ju përdo një me minimizu domin. Ju jo nuk mundi me minimizu. Cilin dam? Domin e luftës tretë botërore. Ju, jo, na pe bojmë shumë të madhe, dhe më kondre, në nasë pe minimizuim. Na pe bojmë ze. shumë të madhe, domin po. dhe më do të detë shumë i madhe, sa që nuk do i vy i t'i vyjë as kujt ti përdojnë para Shikoni, ju, po dilni që, që, ju, po, ju dy po dilni që ju s'po kini qef me ndodhë lufta tret, e unë po kom qef. Jo, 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 Shkoku dhe pasoj e kër, na jem të shku drejt kësaj luft e zoj e krenore. Pas i që, ne po e shofë që edhe një kollaps financiar për nga pret, tani. Tani, së shpejti, në 2024, tën. edhe lufta parë botërore, po edhe lufta e dytë botërore, para se me ndodhë ka pas kollaps financiar, kam pas kriz financiare globale, dhe ka ndodhë këto luftra po, po. në dërmjet shteteve. E njëta ka me ndodhë tani. Ose ambicjet për pasurime, të koloni, të, të përëndërive të reja në bitokat e përëndërive të kaluara. Edhe luftrat, edhe luftrat po në, në Gaza... Po shamë, ati ku ka qenë... Edhe luftrat në cila Gaza dhe këtu. Cila, si cila, si cila do e ardhshme? Paraja digitale... sepse paroja digitale ta kemi shumë. Si Do të kisha dëshirua të jetë leko i Shqipëri. Shiko, prof, këto para digitale në thojza, këto e në lotari... Këto tani që janë, tani, bitcoin, bitcoin ethe po, XRP, XLR, S'ka zyrtare asë një para digitale, pa. sepse paraja digitale dhëtë me pas referenzë dikun. Bitcoin i ku ka referenzë. Digitale po janë në qarkullim. Po janë në qarkullim, sepse kush i ka leju, i ka leju globalistët me u mësu, me u adaptu popolata me ato para digitale, në një moment kanë mi prunë në të zera ato dhe i zyrtarizohen para digitale cilështet të vetat. Por... Ose ndështë ta i pra, por, i shëndrojnë. Por, ose i konvertojnë, shemë, dolari, Amerikanë mund me dalë në dolarin digital. Mm -hmm. CBDC-a e bashkimit evropian, e zonja Lagarde, është duke përgadit, i kanë kry edhe dokumentacionit edhe të gjitha, që në, në fund të viti 2024 me lansu euron digitali. Pra, gjithë shka më u digitalizu, po kjo digitalizim dhe kjo ri botëror me selin Kje, në vish, Jerusalem... Tha vish një minutë. I Ta, në Jerusalem, do të kjetë një kontrol Ta. total, global, me qender në Jerusalem. Ne kem thonë dhe di pa, tjetër. Pas luftës e të rritë botërora. Ne kem thonë dhe di tjetër, që selia e ADN-ve të popujve Ta. në botë, është me qender në Jerusalem. Pra, ata kur dojnë, sot klonimi është i letë, edhe nëse shka ka shkatrejnë masiv, ata vendosin se cilë po për me i klonu dhe me i shtu. Para një dy ditë, kjo është dhe një e, Po, duat të bëj një degresion, po. pasaj të këthejem, këto nëse Shkot, kemi i ko. E, po, para një dy ditë, e shkrova se e, për inteligencen artificiale. Artificial, po. Edhe është mendimit tim, se do të jetë një ndër dëmët më të mënas më që do të, të shkaktohet njerëzishmëris njerëzore jo njeri ju jo si qenje mm -hmm, biologike, mm -hmm. po karakterit njerëzor. Imaginoni, për derisa profesori foli për qendrën e ADN-ës që është në Jerusalem, a, e, dhe, dhe kontrolohën gjenet, në pas të gjeneve si që e ke spjegu edhe më parë, dhe të njësën për lufta, sulme... Por Sara, në, në këtu teori, dhe të po, me fillu me besu që <laughs> e egzistojnë edhe ufot. Po duat të them një shka tjetër. Nëse në Jerusalem qenë ka qendra e ADN-ëve, mm -hmm. e ADN-ës njerëzore, une e konsideroj inteligencen artificiale a i pika kulminante e marjes nën në kontrol të tërnjërzimet. Ju si krenare vokshi e parashtroni pyetjen për një që të caktuar, unë si Mustaf Bajrami, a tjetëri, në fakt dikun atjer në një qender e registrohet se në pej në, dikush këte është duke e kërkuar. Pa, pa. Nga ky kuptim, mbetet njeri jo vërtet për te robotit. Një vegël ju e përdorur po e keq për dorër... Kjo është digitalizimi, profesor. Kjo po, është digitalizimi. Kjo është e, praf, kjo pa e. e, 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 e pas po, luftës po, e tretë, më trojë. Për fatë ishala nuk dalin vërteta. Ishala nuk dalin të realizushme. Pra, si jo, pra ta përfundojmë, nuk për mohojmë pra gjitha këtu indikacione dhe këtë lëshmëri që e bëri profesori, por uh, shkatrime dhe jenë shumë të mdo. Po, pra, në përmasa shumë të mdoja, do t'ishtë ndështa e pa kuptim një jet e re me parat digitale, apo një jet e re digitale spitale pas shkatrimeve masive? Shqeqeni, në vitin e 1900, si pas statistikave që dihen, që disponohen sot, bota ka pas me des 1.9-2 miliard njerës, në vitin 1.900. Në, vit, val, në vitin 1.7 miliard. Në vitin 1.941, bota ka pas 1.9-2 miliard. Shqyqoni, pas luftës së parë botnore, për gjatë së cilës me djetra miliona ushtarë dhe njerës kanë dit, pason gripi i gripi spanjol, po. që le pas 70 milion viktima. Logaritur me viktimat e luftës, del se dikun afer 140 milion njerës bjen viktima si pasoj e luftës e par botnore. Me ushtrit e atëhershme. Nëse ketë numër, zonja krenare, 140 milion, e shumëzoj me here 4, <coughs> pëse atëhere bota ka pasën 2 miliard, sot i ka 8 miliard, 140 herë 4, po bojnë 480 milion njerës, gjysë miliardi, do të vritë e shetë nësot me mjetët e luftës e parë botnore, po të ndodhë të luftë e tretë. rritë. tani kur kemi anije e bomba pa, supersonike, në, e ato thjeshtë, bazuar në këtë. Në që këte. e kanë para po vetë këta, globalistët, në Georgia Guidestone, e kanë po populatën botrore, në nivel global, me 500 milion banor. Pra është zyrtare. Ba, Bazuan që qëto shifra, do tëtë miliarde gjysë me i Se njerëzimi nuk është, nuk është, Ende nuk po mui me besue se njerëzimi ende nuk është qmendë deri në o këtë pikë, sa se... so me gjithë si dorën me pra, zemër. Si shkatru pra, e ta është tojnë vet... 4, ta tërë do tjetë përsëri me shkota. Me shkota, pra, me shkopin. Si, në... Me gjithë që, shë se njerëz intelektual mm -hmm. që lezojnë po. edhe më tutje mundohen të arsujetojnë zbulimin e, e inteligencës artificiale dhe konsiderojnë diqka si të dobishme për njerëzimin, po thëmë qmenduria njerëzore po. pas ka rritë deri këto. Pro pra, edhe lufta të rritë botënores po. qenë ka diqka... diqka E ekstra endodër. Falim derit që ishit pjesë emisionit sot në kuadrë të emisionit të fundjave. Ishte klasi, takuemi, falim derit edhe de juve. Me juve, po ashtu edhe me shikuesit e televizionit duka gjinit, me njëherë në esër mbrëma, duke filluar nga ora 25 minuta, e ju vazhdo të shoqroni edhe më tutje me programin e fundjave, në bëqë.